Mirëmbrëma. Ndërsa kurba e koronavirusit po bie, sërish kriza vazhdon. Qindra ndoshta mirat vdekur çdo ditë në gjithë botën kanë shtyrë lidera botëror si Donald Trump, por jo vetëm ai, të dyshojnë në menaxhimin e situatës së pandemisë nga organizata botërore e shëndetësisë. Debati i djeshëm në këtë organizatë dha udhë fillimit të hetimit të brendshëm të kësaj situate, një nisëm në duke e ndërmarrë nga Australia dhe në kundërshtim me vendet e Bashkimit Evropian. Organizata botërore e shëndetësisë funksionon në Shqipëri dhe sonte RealStory sjell për herë të parë në një intervistë këtu në studio me mua një fituese të çmimit Nobel, e cila sot koordinon punën e OBSH-së në Tiranë. Sot ndërkohë janë mbledhur sërish qindra qytetarë në protestën e radhës pas shëmbjes së teatrit kombëtar ose më saktë ndërtesës së vjetër të tij. Por paralelisht me të, një aksion i edhshëm diplomatik kryesuar nga ambasadori amerikane Yuri Kim vazhdon prej 2 ditësh, fillimisht në zyrën e Edi Ramës kryeministër, po me gjas dhe në zyrat e partive të tjera qendrore. Sot këtij aksioni janë bashkuar dhe kryediplomatë të tjerë. Fokusi: reforma zgjedhore. Ajo që bëri përshtypjen në ngjarjet e fundit pranë teatrit ishte se amerikanët nuk u deklaruan. Ata e quajtën protestën politike, ndërsa të nesërmen pas takimit me kryeministrin, Yuri Kim foli për rëndësinë e dialogut në vendimarrjet e rëndësishme të vendit, siç ishte reforma zgjedhore. Ndërkohë, aktorë të një niveli më të vogël politik kanë akuzuar partitë e mëdha se me teatrin luajtën teatrin e radhës, inskenuan një sherr artistik për të krijuar një krizë politike që t'i mundsojë të gjitha palëve të bien dakord që ta lënë ligjin elektoral ashtu siç është. Por duket se amerikanët janë të një mendimi tjetër. Tek ta po forcohet ideja e listave të hapura dhe tashmë po presin një përgjigje nga partitë e mëdha, një përgjigje e cila mund vonojë, por që s'mund të evitohet. Për këtë do të flasim gjithashtu sonte. Sike. Mirë se vini në RealStory. Siç u thash pra, sonte në pjesën e parë të programit do të fokusohemi sërish tek kriza e koronavirusit, e cila vazhdon pavarësisht se në shumë vende temi kurba ka rënë, është zbutur, ka vende tjera ku ajo po rritet, siç është Rusia, siç është Brazili. Dhe ndërkohë i hapur nga presidenti Trump, por i vazhduar dhe nga vende tjera, është i fortë debati mbi rolin e organizatës botërore të shëndetësisë në menaxhimin e kësaj pandemie. Tashmë vetë organizata botërore të shëndetësisë ka nisur një hetim të saj të brendshëm për këtë çështje. Në RealStory kemi patur në muajin mars doktor Raul Gonzales, përfaqësuesin e mëparshëm të OBSH-së në Tiranë. Zoti Gonzales është larguar, duhet të largohej në maj, është larguar pak më herët drejt Spanjës së tij dashur, do ta shpjegojmë pse ai është larguar. Dhe ndërkohë është zëvendësuar nga një personalitet i mjekësisë, por jo vetëm, por edhe i çështjeve të ambientit. Doktoresh Bettina Menne. Mirëmbrëma, zoja Menne, faleminderit që jeni në RealStory sonte. Zoja Menne, në fakt ka dhe një diçka të veçantë. Ajo është fituese së bashku me një ekip shumë të madh, patjetër, specialistësh, doktorësh, të kryesuar në fakt nga zëvendës presidenti i Shtetit të Bashkuara Al Gore, të cilët fituan për çështjet e ambientit në vitin 2007 çmimin Nobel. Kështu që është kënaqësi për mua dhe surprizë që të kem një fitues apo një bashkëfitues të çmimit Nobel në studion time. Pleasure. Nëse na thoni pak për çfarë ka qenë çmimi Nobel, që t'ia themi dhe shikuesve. First of all, I was not alone. Së pari nuk isha vetëm, ishim një ekip prej 2000 shkencëtarësh edhe ekspertësh të cilët punuan së bashku dhe çuditërisht morëm çmimin Nobel për paqen, të cilin e ndam përgjysmë me Al Gorein. Al Gore e mori për komunikimin, kurse ne e morëm për aspektin shkencor.
Ishte një surprizë, tërësisht surprizë. Aso kohë, unë jetoja në një qytet të Francës dhe po merrja pjesë në një konferencë për qytetet e shëndetshme, kur papritur më erdhi një mesazh nga një kolegi imi ku më uronte. Nuk e prisja se për këtë gjë dhe nuk e dija për çfarë po më uronte dhe dal nga dali kuptuam se përse bëhej fjalë. Ishte një moment mjaft emocional. Morëm si panel ndërqeveritar për ndryshimet klimatike dhe personat në cilët morëm pjesë në të, e morëm këtë çmim prej përpjekjeve tona për të theksuar cënueshmërinë e popullatave. Ndryshimet klimatike nuk njohin kufi, prekin personat më të varfër, komunitetet më të cënueshme. Dhe këto i prekin në mënyrë të barabartë kudo në botë, kudo që ndodhesh. Dhe mendoj se kjo ishte arsyeja sepse ne morëm çmimin për paqen, sepse mund të ishte një çmim shkencor. Po, për shkencën, po ju e morët për paqen. Doktoresh Bettina, në fakt ju vini në Shqipëri në kulp një krize botërore të pandemisë së koronavirusit. Ju ndërkohë mbani dhe pozicionin e koordinatores për zhvillimin e qëndrueshëm dhe të shëndetit, një zyrë rajonale kjo e organizatës botërore të shëndetësisë, një zyrë që ju e drejton nga viti 2016. Besoj që atyre viteve që ju punoni për WHO-n, pra për OBSH-sën, përveç faktit që kemi një pandemi serioze, që shumë veta e krahasojnë me gripin spanjoll të 102 viteve më parë, gjithashtu shumë veta bien dakord që kjo është edhe një krizë fort e brendshme që ka prekur institucionet e shëndetit publik në gjithë botën, nga vendet më të zhvilluara dhe deri tek vendet më të varfra. Por nga kjo krizë duket nuk ka shpëtuar as organizata botërore e shëndetësisë, apo jo? No. No. Not at all. Not at all. Jo, as pak. We did I don't know how many steps to explain. Nuk e di se sa hapa ndoqëm ne për të shpjeguar dhe ndoqëm një kronik kronologjike që nga fillimi, nëse më lejohet ta shpjegoj. Në 31 dhjetor pati një grup me raste të rënduara pulmonare të deklaruara në provincën e Wuhanit dhe kjo nuk na u njoftuan ne. Menjëherë në 1 janar ne ngritëm ekipin e menaxhimit të incidenteve, i cili ka selin kryesore në zyrat rajonale dhe në zyrat vendore. Menjëherë u shpërnda informacioni mes 8.000 të punësuarve se ekzistonte rreziku i një sëmundjeje të rënde serioze. Aso kohë problemi ishte se nuk e dinim nëse ishin vetëm raste lokale të izoluara, dhe në qoftë se transmetohen nga njeriu tek njeriu, apo vetëm nga kafsha tek njeriu. Megjithatë, ne arritëm të jepnim njoftimin për këtë shpërthim epidemik në 2 janar dhe në 12 janar Kina dha sekuencën gjenetike të gjithë zhvillimit të virusit, çka ishte thelbësore për të bërë testimet, për të bërë zhvillimin e vaksinës, për të siguruar trajtimin. Pra një paket e domosdoshme dhe përmbledhëse që ishte shumë e mirë. Një ditë më pas doli rasti i parë në Tajland. Kjo ishte shumë i rëndësishme sepse u shfaq menjëherë. Në 14 janar ne zhvilluam një konferencë për shtyp ku tham se mund të kishte transmetim nga njeriu tek njeriu, sepse ajo që u bërej në Wuhan ishte se personi që u infektua me njëherë infektoi edhe familjarët e tij, çka nuk shpjegohej nga ushqimi apo nga ndonjë gjë që kishin pirë së bashku. Prandaj hipoteza e transmetimit nga njeriu të njeriut doli në pah. Në 20 janar ne dham këtë njoftim dhe në 22 ne nxorëm deklaratën se ekzistonte transmetimi nga njeriu tek njeriu dhe kështu risku u
nuk rrit automatikisht. Por është diçka e rëndësishme që ne e bëm, që është elbësore, megjithëse nuk pasqyrohet në media. Ne kemi një traktat ndërkombëtar, i cili është detyrues në aspektin ligjor dhe është i nënshkruar prej 194 vendeve, ku thuhet se në qoftë se ka një sëmundje ku mund të ekzistojë rreziku i transmetimit nga një vend tek tjetri, atëherë ne shpallim ngrem të ashtu quajturin Komitetin e Emergjencës. Janë shkencëtarë të caktuar nga gjithë bota, të cilët mblidhen dhe diskutojnë në qoftë se kjo është një emergjencë ndërkombëtare publike me shqetësim ndërkombëtar. Ky komitet u takua për herë të parë në 22 janar, por nuk arritur një konsensus shkencëtarët e këtij komiteti. Kështu që ne nuk e shpallëm aso kohë, nuk e shpallëm si një emergjencë publike. Megjithatë, më pas e pam se si po shkoni te prirja dhe më pas më 28 janar ishte takimi i dytë i komitetit dhe atëherë u shpall gjendja e emergjencës në nivel dhe me shqetësim ndërkombëtar. Nga rastet, një pjesë e madhe e tyre u identifikuan jashtë Kinës. Aso kohë, ne nxorëm planin strategjik të përgatitjes, të cilin e shpërndam me të gjitha shtetet anëtare dhe me të gjitha komitetet, i cili specifikonte se çfarë duhej bërë, duke nisur nga menaxhimi i rastit, procedurat e diagnostikimit, ndjekja e rasteve, pra jepte këto indikacione. Dhe këtë e bën pikërisht në fillim të shkurtit. U desh një periudhë kohore përpara se sa ta cilësonim si pandemi, sepse keni parasysh anijet u ndaluan, u vërshkuan atje në këto kroçera, u vërshkuan rastet e atjeshme. Fillimisht pandemia nisi të përhapej në zonën e Wuhanit dhe kishte vetëm pak raste në Itali, për shembull. Pra në atë kohë nuk u përcaktua si pandemi globale, por ky përcaktim u bë më 11 mars. Megjithatë, që nga fundi i janarit, kur ne cilësuam si një çështje shqetësuese për të gjithë publikun, diskutuam si me Organizatën Botërore të Shëndetësisë, edhe me donatorë dhe partnerë dhe agjensitë e tjera të Kombeve të Bashkuara. Dhe po të shikosh letrën e zotit Trump, të cilën ja dërgoi OBSH-së, ai thotë se gazeta më e madhe mjekësore kishte botuar një artikull në dhjetor për këtë çështje. Por kjo nuk është e vërtetë. Artikulli i parë që është publikuar në revistën shkencore ndodhi më pas dhe në fakt ishin 2 shkencëtarë kinezë të cilët identifikuar rastin rastet e para të 50 personave ku e shpjegonin këtë. Pra ka shumë deklarata të cilat janë bërë sipas kësaj sekvence. Nuk kam interes të merrem me deklaratat e presidentit Trump, sigurisht ai ka një agjendë vetëm politike të ngarkuar për shkak të zgjedhjeve këtë vit dhe për shkak kritikave në të cilat ai është vënë për mënyrën se e menaxhoi krizën në vendin e tij. Por duke ju dëgjuar me vëmendje, kam një vërtetë e 2-3 pyetje. Vërtetja e parë që lidhet me deklaratën e Organizatës Botërore të Shëndetësisë në datën 14 maj. Ju thatë që në atë deklaratë thuaj që ka disa raste të pakta të kalimit të infeksionit nga njeriu tek njeriu. Kështu deklaruat ju. This is what you said. Ndërkohë që në fakt deklarata pak më e saktë, citimi më i saktë i asaj deklarate është që Organizata Botërore e Shëndetësisë në 14 janar tha që nuk ka raste të mjaftueshme që të provojnë se infeksioni i koronavirusit kalon nga njeriu tek njeriu. Gjithsesi për sa i përket kohës në cilën kanë ardhur reagimet e Organizatës Botërore të Shëndetësisë, sigurisht ju jeni specialist, ne jemi thjesht spektator dhe sidomos gjatë
karantinës së imponuar u bëm edhe shikues të rregullt të Netflixit dhe një nga dokumentaret e Netflixit në fakt bërë nga gazetar tregonte diçka që është në fakt alarmuese. Që në rast se deklarimi i WHO-s për pandeminë do të ishte bërë 1 javë përpara, 2 javë përpara, 3 javë përpara apo 4 javë përpara, numri për shkak të masave që do ishin marrë, numri infeksioneve do të ishte shumë herë më i vogël se sa i 11 marsit, kur u bë deklarata zyrtare për një pandemi globale. Ju vetë në ato që më cituat dhe mua dhe shikuesve, thatë që në fund janarit u bë një mbledhje pra ku diskutua çështja e pandemisë apo emergjencës globale shëndetësore, por ju thatë nuk kishte konsensus. No, that was earlier, the 22nd of January. There was no consensus. Pra, më datën 22 janar kishte konsensus. Në fund janarit, pra 28 janar, u tha që nuk kishte konsensus. Dhe në gjithë këtë temi, unë po e quaj burokraci, ju të nevojshme, jo i shohni teknikalitet, dikush mund ta quaj burokraci. A humbi bota kohë? Nëse ky vendim do ishte marrë më herë, a mund kishim shpëtuar nga kjo përhapje kaq e madhe globale e këtij virusi që hapet përmes rrugëve ajrore, që hapet përmes prekjeve, pra është shumë kontaminues, përhapet në mënyrë shumë të shpejtë. This is a very good question. Është një pyetje me vend. Can I shoot this question back? A mund t'ja u kthej dhe unë me një pyetje? How comes? Si është e mundur që në vendin tuaj, në Shqipëri, një komitet teknik u mblodh në fund të janarit, si është e mundur që një task force u krijua, por nuk e di saktësisht në çfarë date, por pak a shumë rreth fillimit të shkurtit. Dhe u ndërmorën masat. Pse nuk ndodhi kjo në vende të tjera? Ose në disa vende? Le ta shtrojmë në këtë mënyrë. Është e lehtë të përcaktosh dikë si fajtor, sepse është pjesë e karakterit njerëzor që të thotë se dikush nuk e bëri punën e vet. Jam duke bërë vetëm pyetje. Okay. So what I wanted to say was this. Dëshiroj të theksoj është se ka pasur disa vende të cilat në janar ngritën komitetet teknike, komitetet kombëtare, krijuan programe të përgjigjes kombëtare në mënyrë që të ishin tërësisht të përgatitura nëse ky virus do të godiste vendin e tyre. Këto vende të cilat morën masat e hershme janë ato të cilat aktualisht janë më pak të prekura. Dhe besoj se ky është një mësim shumë i mirë që kemi mësuar. OBSH-ja i kanë nxitur shtetet e veta anëtare dhe ju ka shpjeguar se në qoftë se do të cilësohej si një pandemi, të gjitha shtetet anëtare do të merrnin masa të hershme në kohën e duhur dhe kjo është çështja më kryesore. Prandaj, unë besoj se vari më së shumti nga secili vend individual, nga pozicioni, nga leadershipi, nga mënyra se si e konceptoi rrezikun e asaj emergjence me shqetësim ndërkombëtar dhe si konsideroj çdo vend këtë lloj emergjence. Nuk e di nëse arrita ta shpjegoj, është një pyetje mjaft e vështirë. Ka më tepër se 194 vende të cilat kanë dakord për këtë rezolutë e cila u miratua dje dhe këto po kërkojnë jo vetëm një hetim lidhur me veprimet e ndërmarra nga OBSH-ja, por gjithashtu po kërkojnë një hetim të plotë për mënyrën se si është trajtuar kjo epidemi dhe kjo krizë.
OBSH-ja përbëhet prej vendeve të veta anëtare, ne jemi sekretariati dhe është dhe padyshim që do të hetohet edhe niveli kombëtar dhe ai nën-kombëtar dhe mënyra e trajtimit në këto nivele. Pra, i tërë procesi rrjedh në mënyrë kaskad, nga lart poshtë dhe poshtë lart. Padyshim e kuptoj se kam një ide si funksionon në organizata të mëdha ndërkombëtare, siç është edhe organizata botërore e shëndetësisë, por për shembull kur taçi më kujtohet që për shembull një nga doktorët më të njohur, të paktën të njohur në botë edhe për shkak se është dhe figurë mediatike, siç është Sanjay Gupta i CNN, e deklaroi pandeminë një ose 2 javë para. Pra, tha që kjo është një pandemi, nuk është epidemi, nuk është rrezik, është pandemi. Gati 10 ditë, 2 javë para Organizatës Botërore të Shëndetësisë, sigurisht këtu ngrihet ajo pikpyetja që çfarë duhet korrigjojë Organizata Botërore të Shëndetësisë që një gjë e tillë mos ndodhi më, sepse ju nuk keni një NGO, nuk keni një organizatë jo qeveritare, ju jeni një pikë reference globale, botërore, sidomos për sa i përket krizave globale botërore të shëndetit, siç janë dhe pandeminë, apo jo. Prandaj dhe njerëzit thonë, okay, ky hetim i brendshëm çfarë do hetoj? Do hetoj kohën e marrjes, jo cilësinë e marrjes vendimit, po kohën e marrjes vendimit, apo do hetoj siç ka kërkuar Australia apo Shtetet e Bashkuara, edhe atë flirtin e famshëm që akuzon presidenti Trump midis Organizatës Botërore të Shëndetësisë dhe Kinës. What's the question? Pra çfarë do të hetoj? Çfarë do të nxjerrë ky hetimi? Ku do të fokusohet? Do të fokusohet tek kohëzgjatja e marrjes vendimit apo tek edhe akuzat konkrete që mund të kenë ngritur vende të caktuara si Shtetet e Bashkuara? Ka kërkesa të veçanta dhe specifike në këtë rezolutë, të cilat nuk i di saktësisht përmendesh, por ky hetim nuk është vetëm një hetim i brendshëm i OBSH-së, por do të marrë në konsiderat të gjitha fazat e veprimtarisë. Më përpara është quajtur pandemi, një sëmundje tjetër, po u quajt e tillë në fazat e hershme dhe u kritikuan për këtë, ndërsa sot na thonë se po kritikohemi sepse deklaruam 2 javë më vonë gjendjen e një pandemie. Hetimi ndërkombëtar do të shohë veprimet e OBSH-së, por edhe të shteteve anëtare dhe të organizatave partnere. Kështu që le ta lejmë këtë hetim të bëjë punën e vet. Ndërkohë atëherë flasim pak për Shqipërinë, pasi ju thatë një paraprit një pyetjes time, ju e vlerësuat mënyrën si është menaxhuar kriza e pandemisë së koronavirusit në Shqipëri apo jo? Pra, nëse mund të thoni diçka më tepër për menaxhimin e kësaj krize. Pasi qeveria dhe autoritetet edhe mjekësore janë kritikuar ashpër nga opozita këtu për keq menaxhim, këtu fol që ndoshta kriza u njoftua edhe këtu me vonesë, ndoshta masa shtrënguese duhet të ishin marrë pak më herët. Unë në fakt erdha këtu në fund të prillit dhe fillova punë në fillim të majit. Kështu që kemi gati 964 raste deri tani dhe fatkeqësisht 31 prej tyre kanë humbur jetën. Po këto, ndërsa në Gjermani ka pasur shumë raste, duke pasur gati 99 për 1 milion, kurse në Shqipëri 1 për 1 milion. Sot ka vetëm 3 persona në reanimacion, në kujdesin intensiv, por duhet të theksohet se kjo kurbë është ruajtur disi e sheshtë, të themi. Ka disa pika të nxehta, disa vatra të nxehta si Durrësi, Tirana, Shkodra, edhe disa të tjera, pak të tjera, të cilat ju në Shqipëri i quheni si zona të kuqe dhe disa si zona të gjelbra. Preja këtu mund të shikojmë numrin e rasteve. Kështu që për mua që nga 9 marsi, in the midnight between 8 and 9 of March. Pra midis 9 dhe 10 marsit, janë shfaqur rastet e para.
Këto ishin numrat e rasteve dhe këto numrat rastesh në vetvete përbëjnë një sukses. Fatkeqësisht vazhdojnë të kemi raste dhe fatkeqësisht disa persona kanë humbur jetën. Por po të shohim Italinë, zonën e Lombardisë, po të shikojmë Mbretërinë e Bashkuar, Spanjën dhe shifrat e tyre dhe shpërthimin e epidemisë në këto vende dhe në përqytete, kjo mund të kishte ndodhur edhe në Shqipëri. Prandaj, masat qumor, unë sikur se thash erdha me vonesë këtu, por këto masa duhet të kenë qenë deri në një farmase të suksesshme, përndryshe do të kishit një problem shumë më të madh, veçanërisht në spitale. Prandaj, masat kufizuese, të cilat ishin të mëdha, ishin masive, ndalimi fluturimeve, nuk lejoheshin më udhëtimi me anije, udhëtimi me avion, u mbyllën shkollat, personat nuk shkuan më në punë, u vendos shtatrethimi gjatë fundjavës. Pra, të gjitha këto masa u bën për të kufizuar kontaktin fizik. The physical contacting is the correct word saying. Për të shmangur transmetimin nga njeriu tek njeriu, sidomos mes të moshuarve dhe sidomos të atyre personave të cilët kishin dhe sëmundje shoqëruese. Unë dua të theksoj se vendet në Evropë përfshirë edhe Shqipërinë tashmë kanë marrë edhe masa lehtësuese të cilat bërehen kudo, virusi vazhdon të qarkullojë. Prandaj çështje si shmangja e qëndrimit në grupe të mëdha, ulja në restorante afër me njëri tjetrin, qëndrimi bashkë ngjitur nëpër plazhe, e kuptoj, duhet të vazhdojnë të qëndrojnë, megjithëse është natyra njerëzore që të afrohemi me njëri tjetrin. Megjithatë, pra duhet të vazhdoj kujdesi i madh me masat e higjienës dhe me shmangjen e kontakteve për të shmangur vazhdimin e këtyre kontakteve. Prandaj unë mendoj se deri tani situata ka ecur me sukses, por nuk mund të lavdërojmë vetëm sepse nuk kanë mbaruar. Për temi fazën e dytë apo rrezikun e infektimit nga një valë e dytë, por të dojë qëndronë fillimisht tek menaxhimi i krizës. Të paktën on the record, pra këtu në emision specialistë të shëndetit publik kanë pranuar që themi qeveria shqiptare e mbajti lart stekën e pranimit në spitale. Pra ka pasur të smur, cilët kanë pasur temperaturë të lartë, kanë pasur shenja të forta, por vetëm kur kanë arritur një nivel shumë të lartë të shfaqjes së simptomave, vetëm atëherë ata janë pranuar në spital. Qëllimi ka qenë sigurisht për të mos themi sforcuar sistemin shëndetësor shqiptar. Por ama kjo artificialisht mund të ketë mbajtur poshtë numrin zyrtar të infektuarve. E dyta, ka një debat shumë fort, që është një debat që përfshindoj për shumë, e cila ka thënë gjithmonë testing. Pra, testoni. Në fakt, po të shikoni dhe nga numri i testeve që ka për Shqipëria, është shumë i ullët se sa numri i testimeve që kanë për vëndet e rajonit. Nuk po flasë për Italinë, nuk po flasë për Gjermaninë, nuk po flasë për Korenë e Jugut, që janë kampione përsa e përket testimit, po flasë për vëndet që ngjitur si Shqipëria. Pra Kosova ka pasur numër më të madh testimesh, Maqedonia numër më të madh testimesh, Greqia gjithashtu. Pra këtu ka ideja është, a duhet kishin pasur më shumë testime, siç ka sugjeruar dhe vetë OBSH-sja në fundit? Mendoj se jeni duke folur për dy çështje që lidhen me njëra tjetrën. Një është çështja e numrit të testimeve dhe tjetra është menaxhimi i pacientëve. Pra, me sa e kam kuptuar unë situatën në Shqipëri, është zhvilluar triazhi, që do të thotë ndarja
e personave me simptoma të rënda, nga ata me simptoma më të lehta, si kurse mund t'jetë dhimbje koke, temperaturë të tjera që po përmendnit ju, të cilëve ju kërkon që të qëndrojnë në mbikëqyrjen e mjekut të përgjithshëm të parësorit dhe të qëndrojnë në shtëpi në mënyrë që ky person të mos infektoj personat të tjerë brenda spitalit, duke marrë në konsiderat edhe njësitë e kujdesit intensiv nuk kanë shumë shtretër. Dhe këto u morë si mas për të shmangur një mbipopullim. Duhen 12 persona 24 orë në dispozicion për të trajtuar një pacient. Pra, një çështje është triazhimi, i cili u bë për të ndarë personat e sëmurë. Kjo është njëra çështje dhe çështja tjetër është numri i testimeve. Shqipëria ju përmbajt rrektësisht protokollit të OBSH-së me fjalë të tjera. Ajo që ne themi testoni rastet e dyshuara. Pra, kur një person ka njoftuar qendrën e urgjencave, është bërë triazhimi, është njoftuar Instituti i Shëndetit Publik për testimin, është njoftuar spitali, është njoftuar Komiteti i Emergjencave, ngrihet grupi i investigimit nëpërmjet mjekëve të përgjithshëm, të cilët hetojnë se me kë ka pasur kontakte ky person dhe këta persona testohen. Pra, bëhet një përcaktimi perimetrit të personave rrotull këtij personi, të cilët këshillohen se si të qëndrojnë në izolim dhe të jenë në vëzhgim. Pra ky është protokolli dhe Shqipëria ju përmbajt këtij protokolli. Kështu që unë bie dakord, 12.500 persona janë testuar deri tani. Ka disa vende në të cilat janë zhvilluar më tepër se 130.000 persona. Islanda ndërkohër sa gjysma Tiranës në çdo rast, pra është ndoshta pak më lehtë bësh testime, janë vetëm 360.000 banorë. Por unë dua të them se në qoftë se protokolli i testimit ka ndryshuar, ai duhet të përcaktoj se kush do t'i nështrojë testimit. Do t'jenë personat e rrezikuar, sikurse janë mjekët dhe infermierët, a janë në punonësit e një restoranti, cilat persona do të testohen? E para. E dyta, në qoftë se e bën testin e PCR-s, do të duhet ta përsëritës pas 2 apo 3 javësh në qoftë se të ka dalë negativ, sepse nuk e di në qoftë se gjatë asaj periudhe mund të ketë infektuar dikush tjetër. Pra nuk është vetëm një herë e mbarove bëre këtë testim një herë dhe nuk e më probleme. Shqipëria po ndjek protokollin që kanë ndjekur edhe vendet të tjera, dhe është protokolli i SAR-it, monitorimi i infeksioneve akute respiratore dhe raportimi i tyre. Kur dikush ka pak koll apo ka probleme apo sindrome respiratore, njoftohet niveli qendror. Pra jo vetëm ata të cilët janë brenda sistemit, por ti interesohesh dhe për ato raste jashtë sistemit dhe i regjistron ato dhe shikon se ku mund të ketë vatra të reja të mundshme ku mund të shfaqet Covid-i. Diçka tjetër interesante, unë nuk kam parë akoma shifrat e fundit, por është vdekshmëria e pateshkuar, që do të thotë se ju keni një numër vdekjesh. I'm too technical. No, e kam bërë unë këtë që doni të bëni. Ju e kemi bërë ne këtu në program dhe na ka... We have done that. You cannot listen. No, I don't hear anymore. Mund të japni... Okej, na ju listen. Dëgjoni tani, okej. Ne kemi bërë ne në program dhe... Okej, shifrat pastaj, ato janë statistika, nuk janë thjesht analiza, por duket që nuk ka një ndryshim përkundra zibile numrit të vdekurve spaku nga janari, shkurti, marsi dhe prilli ka një rënje të lehtë krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Në çdo rast duket sikur nuk ka një numër të fshehtë
apo një numër të shtesë vdekjesh krahasuar nga një vit më parë, çka do të thotë që temi situata sipas standardeve tuaja duhet të jetë menaxhuar mirë. This is statistics, yes. Këtë thonë statistikat. Është njësoj si ndryshimet klimatike. Statistika në tregon se si po rritën emetimet e CO2-s Ato nuk gënjejnë kur. And they never lie. Me qëra fjale, ka një lidhje midis ndotjes globale dhe pandemive tilla? Atëherë ju lutem hapini mikrofonin zonjës. Midis ndryshimeve globale dhe pandemisë? Yes. Po? There is, okay, the connection is, Po. First, climate change does not have borders. Së pari ndryshimet klimatike nuk njohin kufi. This pandemic, as we could say, Edhe kjo pandemi, sikur sa mund të themi, kufit janë të mbyllur në fakt, por në fakt kjo pandemi nuk njeh kufi në drejtim të përhapjes së sëmundjes. Prek grupet më të cënueshme. Në Evropë, ndryshimet klimatike kanë vrarë më të moshuarit, valet e të nxehtit kanë vrarë me mira të moshuar, dhe ne këtu po vëmë re se vdekshmëria është tek personat mbi 65 vjeç, por kjo është vetëm një panoramë e përgjithshme. Pra po prek persona të cilët janë të një moshe të caktuar dhe që kanë disa sëmundje të caktuara. Domethënë janë dy fenomene të ngjashme, nuk është se janë të ndërlidhura. Por po shohim në qoftë se në valën e të nxehtit, ne në fakt po hym në verë dhe do të kemi ditë shumë të nxehta. Do të shohim në qoftë se do të ketë një ndryshim të sjelljes së personave dhe në qoftë se ky ndryshim do të ndikojë tek ulja e numrit personave të infektuar, ose nëse vetë kjo e nxehtë, kjo vap do të kontribuojë në uljen e përhapjes së virusit. Temperaturat e larta nuk janë shumë favorizuese për ta dhe fasi përfaqet. Mjekët përgjithësi, shkencëtarët, përfshirë dhe OBSH-sën, nuk janë të sigurt në këto dy gjëra që ju thatë, sepse e para spaku nga sjellja e të gjithë viruseve tjera, të gjithë viruset pësojnë një ulje në rrezikshmërinë e tyre, në përhapjen e tyre, në momentin që temperaturat ngrihen. Dhe e dyta, përse ka që dilema nga mjekët dhe nga shkencëtarët sa i përket një vale të dytë. Spaku, me sa më rezulton mua, po mund t'jem unë gabim, nuk di që një pandemi të ketë patur një valë të dytë goditje. Kur flasë për valë të dytë goditje, flasë për valë të madhe, mund ketë patur ullje në ngritje të vogla, por pandemit globale nuk kanë patur valë të dyta goditje. Pse ka një dilemë kaq të madhe sa i përket pasis apo një valë të dytë? The first influenza pandemic, you opened this meeting about 102 years? Së pari, ju thatë se para 102 vitesh pati gripin spanjoll, pandemia gripit spanjoll dhe një valë dytë u shfaq pas një viti. Pra, u deshkohë që i tërë gripit të përhapej mes të gjithë popullsisë dhe pastaj të rishpërthente. Por problemi këtu është se virusi është duke qarkulluar në popullat. Kemi 3 skenare të mundshme. Virusi ndalon si qarkulluari, virusi pëson zigzaget e ulje ngritjeve, ose vazhdon në një profil të ullët duke prekur 1 apo 2 persona. Skenari më i mundshëm që e kanë identifikuar statisticianët dhe epidemiologët është se hapja do të sjellë rrezikun e një vale të dytë së shpejti, ky është njëri prej rreziqeve, ose kur njerëzit qëndrojnë në shtëpi, qëndrojnë në vendin e punës, qëndrojnë në shkollë, janë shumë afër njëri tjetrit, janë ngjitur me njëri tjetrin dhe mund të pësojnë një valë të dytë për shkak të transmetimit nga njeriu tek njeriu. Sa e madhe do të jetë kjo valë, varet nga sa të aftë jemi ne në mbajtjen e higjienës së duarve dhe të distancimit social dhe se sa i mirë përgatitur është sistemi shëndetësor. Në qoftë se ne marrim megjithatë gjithçka varen nga ne, në qoftë se ne marrim gjitha masat e higjienës në plazh, në restorant, në shkollë, duket se po përsëris veten. Po nisëm nga kjo fundi shoh që ka një punë të mirë sa i përket informimit publik në çdo pak të restorant.
në çdo restorant, në çdo qendër estetike, në çdo ambient publik kam parë masat që janë marrë, edhe për njoftim, edhe pajisjat me gjelin pastrues apo me gjithë gjërat e tjera. Por ajo që të habit në Shqipëri, doktoresh, është fakti që nëse ne kishim deri pak ditë më parë 3 raste, 4 raste. Pastaj kthehemi prap 18 raste, 17 raste. Pastaj dje kishim 1 rast vetëm. Sot kthehemi prap 15 raste. 13 prej tyre janë në Kruj, në një fasoneri, mos gaboj. Dhe me siguri, pas këtyre mitingjeve, pas këtyre protestave të ditëve të fundit, Zoti e di se sa mund të jetë numri nesër. Kam frikë që do të jetë një numër shumë i lartë. Pra, cila është perspektiva e situatës sipas jush? Dëgjova doktorin Abaron që ta duhet mësohemi, që është përfaqësuesi i dërguar i OBSH-së për çështjen e pandemisë, dhe ne duhet mësohemi të jetojmë me këtë pandemi. Kjo do të thotë që duhet mësohemi të jetojmë me këtë burg të ri, se ne na ngjan më shumë si burg i ri kjo situatë e këtyre 70 ditëve të fundit. Së pari, këto janë 2 çështje të ndryshme. Së pari, ju flisni për kurbën e pandemisë. Ne flasim për rastet e izoluara, flasim për grupimet e rasteve dhe për transmetimin në komunitet. Pra çfarë vëreni me këto zigzage? Në majtë të zigzagut është grupi i atyre rasteve të identifikuara në 1 apo 2 familje, në një dasmë, në një fasoneri, në një spital, apo në një burg. Pra papritur ka një shpërthim të rasteve. Dhe pikërisht këtë identifikon kjo kurbë e rasteve të epidemisë në Shqipëri. Në vende të tjera, si Italia, vazhdon kjo kurbë, por papritur kemi një rritje të menjëhershme. Pra, gjithnjë do të keni një zigzag. Kudo herë që ta shikoni këtë kurbë. Çështja e dytë, që është diçka që vërhet në të gjitha vendet, është një ulje e numrit të rasteve çdo fundjavë, sepse gjatë fundjavës bëhen më pak testime, kudo që të ndodheni. Pra, ky zigzag është më se normal. Në rastin tuaj është i tillë për shkak të shpërthimit të disa grupimeve të rasteve. Çdo mbledhje e njerëzve, çdo grumbullim i njerëzve mund të çojë në një pikë rastesh. Në të ardhmen ne duhet jetojmë me këtë virus si qenie njerëzore për sa kohë që nuk e kemi vaksinën, ose për sa kohë që të kemi trajtime të mira. Më vjen mirë që Shqipëria është pjesë. Pra që ne edhe Shqipëria është përfshirë në testimet eksperimentale, pra do të ketë testime. Ngreni pak zërin, lutem, regjia, ngela duke thënë, ngreni pak zërin kur flas unë që dëgjoj përkthimin anglisht. Pra edhe Shqipëria është përfshirë në testimet apo jo? Edhe të remdesivirit, edhe të vaksinës eksperimentale apo jo? Këtë po thoni? No, not for the vaccine. It's only for a number of testing, treatment. Bëhet fjalë për disa trajtime të ndryshme të interferonit dhe apo të medikamenteve të tjera. Ka 4 trajtime të cilat po testohen. Aktualisht janë 5 pacientë që po testohen. Janë 3.000 pacientë nga 17 vende në më shumë se 250 spitale në të gjithë botën, të cilët po provojnë, po testojnë këto 4 medikamente. Si janë rezultatet e deri tanishme të pacientëve shqiptar? Results of Albanians. Results of Albanians. What are the Albanian results? Sorry? We don't know. It's just started. No. We don't know. It's really just 2 days ago. Okay?
Okej. And they will not be presented as countries. Të paraqiten si studime të vendit. Për të pasur një provë klinike me përcjellje rastësore, ke nevojë për minimalisht 3.000 pacientë. Kështu që rezultatet do të prezantohen në bazë të numrit të pacientëve, jo në bazë të kombësisë. Zoja Menne, atëherë një pyetje fundi që lidhet për sa i përket vaksinës. E ti që janë rreth 130 grupe në gjithë botën që po testojnë vaksinën. Ndonjë prej tyre ka deklaruar një ditë më parë që ndoshta mund të ketë një vaksinë shumë shpejt se sa një vit e gjysmë apo 2 vjet e gjysmë, saç po thotë Organizata Botërore e Shëndetësisë. Dy pyetje. E para, e shikoni realiste mbritjen e një vaksinë tek një vaksinë brenda 7-8 muajve, siç po pretendohet? Dhe e dyta, a do tjetë shpërndarja e vaksinës nëse ajo realizohet? Do tjetë fair and square, pra do tjetë e barabartë për të gjitha kombet, apo më parë do të shkojë Shteteve të Bashkuara, apo vendeve me më shumë popullsi, apo me më shumë fuqi, dhe më pas tek vendet e tjera? First, let's see, there are 8 vaccine trials Së pari, which are in the human aktualisht trial ka phase. 8 prova klinike të vaksinës që po zhvillohen tek njeriu. Do të shohim se sa të mira janë, nëse ka efekte anësore negative, nëse niveli i imunitetit të krijuar është i mjaftueshëm dhe është afatgjatë, e të tjera aspekte si këto. Pra kjo është çështja e parë. Do shikohet nëse këto vaksina apo njëra prej tyre është mjaftueshëm e mirë. Dhe së dyti, duhet të ketë një prodhimtari jashtëzakonisht të madhe dhe ky është një faktor që do ndikojë në kohë. Së treti, shpërndarja e këtyre vaksinave. Këtu bëhet ngrihet çështja e barazisë së shpërndarjes. Çështja më e mirë, aspekti më i mirë i deri tani është se po bëhet një hetim për OBSH-sën edhe për vendet dhe mënyrën se si e trajtuan pandeminë, por diçka tjetër e rëndësishme është vendosur dje për shpërndarjen e barabartë dhe të drejtë të medikamenteve dhe të vaksinave. Është pra një dakordësi që është vendosur pikërisht dje. Vaksina e cila do të zhvillohet do të bëhet një e mirë publike, që do të thotë nuk do të ketë vetëm një shtet të drejtën për ta pasur vaksinën, por në qoftë se vaksina vihet në dispozicion, ajo do të prodhohet në sasi dhe do të shpërndahet vendeve më të cënueshme, vendeve të cilat kanë numrin më të lartë të rasteve. Pra të gjitha këto kriteret të shpërndarjes do të përcaktohen me kohë. Sigurisht nuk do ta përcaktoj unë, por është një komitet i tërë teknik i cili është përcaktuar në bazë të kësaj deklarate dhe të marrëveshjes me shtetet anëtare. Dhe kjo është një arritje e madhe. Brenda pak ditësh, ndoshta nuk do të flasim më për hetimin, por do të flitet për shpërndarjen e barabartë të vaksinës edhe të trajtimit që do të identifikohet. Okej, mund fundi disa lajme të mira nga OBSH-ja. Ky është lajm i mirë. Megjithatë, unë kam edhe një pyetje që më doli tani. Duke krahasuar numrin ju thatë që statistikat janë të rëndësishme. Dhe kur shikojnë që influenca e zakonshme, epidemia e cilës që shumë e fortë vitet 2018, 2019, shkaktoi 1.400.000 të vdekur, mos gaboj, në të gjithë globin. Dhe ndërkohë që temi koronavirusi deri tani ka shkaktuar, mos gaboj, më pak se 400.000 ose diçka e tillë. Nuk mendoni që ka pasur një valë, temi egzagjerimi, një pandemi globale, paniku në gjithë globin për këtë virus?
Besoj se ju po flisni për atë që quhet perceptimi I riskut. Sa njerëz vdesin në aksidente automobilistike, sa persona humbin jetën, apo mbeten invalid, apo ndryshimet klimatike, ngrohja globale, sëmundjet kardiovaskulare, kanceri, gripi. Pra, kemi të bëjmë me një perceptim të rrezikut. Ajo që ka ndodhi me këtë pandemi, besoj unë nuk kam parë që asnjë shtet të mos flasë për shëndetësinë. Çdo president, çdo kryeministër, çdo vend është duke folur për shëndetësinë. Kjo pandemi tregoi hallkat e dobta të sistemit tonë. Prandaj unë dëshiroj të theksoj se dobësitë të cilat u pasqyruan në të gjithë botën në shumë nivele do të ndihmojnë për të trajtuar çështje dhe problematika të tjera të shumta, si gripi apo kanceri apo vrasësit e mëdhenj. Pavarësisht sa e keqe dhe masive ishte kjo pandemi, ajo na bashkoi. Bashkoi që të gjitha qeveritë në çdo nivel qeveritar. Dhe unë nuk mendoj se ndonjëherë ministri I shëndetësisë dhe ministri I transportit ka menduar për shëndetësinë, apo një ministër tjetër ka menduar për shëndetësinë. Shumë njerëz kanë humbur jetën. Janë gati 340.000 persona të cilët kanë humbur jetën dhe kjo është shumë. Dhe jo vetëm persona mbi 65 vjeç, nëse duam ta shohim në këtë këndvështrim. Unë besoj se kjo pandemi na ka çuar tek një pikë që na kërkon të përmirësohemi. Higjiena, cili në Bashkimin Evropian ka folur për higjienën në 20 vitet e fundit? Larja e duarve, kaq. Një nga arsyet pse viktimat më të shumta janë burrat nga koronavirusi thuhet për shkak se le temi ata e lajnë duart më pak se femrat apo jo. I can't comment on that. No, I can. Nuk mund të komentoj dot për këtë. Pra, masat të thjeshta si larja e duarve, masat e higjienës. Kush e përmendi këtë? Kush e ngriti këtë çështje në nivel shtetëror, në nivel ministror? Unë shpresoj që kjo pandemi së pari të mbarojë shpejt. Shpresoj që të mos kemi një valë të dytë apo të tretë. Shpresoj që të kemi një trajtim apo vaksinë. Shpresojmë që t'i përmbahemi masave sociale të nevojshme dhe vitin tjetër kjo të konsiderohet vetëm një frikë së kaluarës. Megjithatë, mësimet që nxorëm për kësaj pandemie duhet të mbahen parasysh. Për shembull të rikthehemi Shqipërisë dhe juve, ju në fakt nuk e keni për herë të parë që jeni në Shqipëri, ju keni qenë këtu për të menaxhuar dhe poliomelitin në vitin 1996, mos gaboj. Pra ju si e gjeni Shqipërinë në këtë drejtim, për sa i përket zhvillimit të shëndetit publik? Let's put it like this. I was a young girl. Kohë isha një vajzë e re, isha mjeke e re, e higjieniste, kur erdha këtu. Kam parë shumë pak, sepse nuk kemi pasur mundësi që të dalim nga shtëpit. Ajo që kam parë në Tiranë, vërej se i Tirana ka ndryshuar thelbësisht në çdo gjë. Çfarë kam adhuruar prej Shqipërisë në 96-ën dhe pak në 97-ën, është ngrohtësia e njerëzve. Dhe e shoh këtë reagim në rrugë, e shikoj tek njerëzit duke ecur, duke ngarë biçikletat, dhe pikërisht këtë gjë e kam adhuruar. Dhe kur drejtori rajonal kërkoi vullnetar për të ardhur në Shqipëri, unë dola vullnetar sepse kisha me shumë dëshirë të kthehesha. Kam qëndruar në një familje, fatkeqësisht I kam humbur kontaktet me ta.
por shpresoj që të paktën djali i tyre të jetë gjallë, ishte një familja e çiftit të moshuar, të këtë cilët kam qëndruar. Pata mundësinë që të mësoja për diçka për kulinarin, e kam fjalën për 96-ën. Për kjo ngrohtësi që mu afrua, kur këta persona nuk dinin as italisht, as anglisht dhe unë nuk di as në fjalë shqip, megjithatë arritëm të komunikonim. Dhe kjo pra më rrisolli dëshirën për t'u kthyer këtu. Gjatë një epidemie tjetër, gjatë një pandemie tjetër. Dhe shpresoj të jem po aq që e efektshme sa që kam qenë në 96-ën. Si thuhet, miqtë e mirë njihen momentet vështira, kështu që ju riktheheni sërish në një moment vështirë për Shqipërinë. Pavarësisht se e ndajmë këto moment vështirë sigurisht me gjithë pjesën tjetër të globit. Doktoresh Bettina Menne, përfaqësuese e organizatës botërore të shëndetësisë, fituese, bashkëfituese e çmimit Nobel për paqen në vitin 2007. Faleminderit shumë që ishe sot me mua në program dhe për përgjigjet tuaja. Faleminderit. Okej, shkojmë publicitet dhe rikthehemi të flasim për probleme tjera për kaq serioze sa koronavirusi. Situata politike në vend, e cila duket u majos pak nga përplasja për teatrin, por duket që pas ka dhe një krizë tjetër, ajo e reformës zgjedhore, e cila duket se për shkak të teatrit tani është bllokuar dhe ndërkombëtarët po mundohen ta zhbllokojnë. Do të jemi këtu në program me zëvendës kryetarin e Lëvizjes Socialiste për Integrim, zotin Petrit Vasili. Qëndroni me ne.